Президент Франции Франсуа Холланд почендрон на Израиль на визите не пар на кте штет, че пред зьелес ати на кте пост на видин 2012. Gjatë vizitës së tij Holland do të bisedoj për procesin e paqes mes Izraelit dhe Palestinës, temë diskutimesh me liderët izraelit është dhe fuqizimi i marrëdhënieve ekonomike mes dy vendeve. Shkrimtarja Doris Lessing, fituese e çmimit Nobel për letërsi në vitin 2007, ka ndëruar jetë në moshën 94 vjeçare. Lajmi është njoftuar nga botuesi i saj Harper, i cili tha se Lessing ka ndëruar jetë në shtëpinë e saj në orët e para të mëngjesit për shkaqe natyrale. Veprat më të njohura të Lessing janë ditari i art dhe kujtimet e një të mbijetuari. Gjendja shëndetësore e ish-presidentit të Afrikës së Jugut Nelson Mandela është kritike. Bashortja e tij ka thënë se Mandela, që pokurohet në shtëpi, nuk mund të flasë. Mandela, 95 vjeç, vuan nga një infeksion i rëndë në mushkëri. Nelson Mandela është nderuar me çmimin Nobel për paqen në vitin 1993 dhe është zgjedhur president në vitin pasues.